Komisariati i policisë Rinasit ka fituar akses në salën operacionale të sigurisë aeroportit pas vendosjes në zbatim të planit e të sigurisë si pasoj e së miliona eurove më nëndë prill. Burime nga policia e shtetit thanë se në ndryshim nga procedurat e më pashme kur policia kërkonte nga koncensionari pamit të caktuarat kamerave të sigurisë, tashme një oficer është vendosur gjithë gjithë kohës në salën e monitorimit. Efektivi i Komisariatit të Rinasit ndjek në koreale situatën në aeroport dhe për gjdo anomali njofton me një prorët e ti duke shmangur kështu vonesat në komunikim. Kjo duke të jetë një nga masat emergjente pas vendosisë e grupave të policisë në piesën e brëndshmet të pistës, ndërko që një plana fatgjat është tritja e numrit e efektive që janë piesë e Komisariatit aeroportit. Ministri Brëndshem ka akuzuar që vjedhje datës 9 të prill është njoftuar 5 minuta i 20 sekonda me vones nga konc 10 dit pas një ende nuk ka asë një person të identifikuar, por vetëm persona të dyshuar të përfshirë në grabitit të tjera të njashme me atë të nëtë prillit. Për të mbritur të grabitësit, hetuesit kanë analizuar disa grupe kriminale që kanë qenë aktiv në veprat të njashme penale që nga viti 2016. Me gjithë dyshimet e forta, hetuesit duhet të mbledhin prova për personat të përfshirë në grabitje, ndërsa shmarë në konsideratë dhe fakti se njarja kanë dodhur 15 dit pas sekwestrimit pasurive të admirë muratajt dhe familjarëve të ti. Lidhur me këtë grabitje, Ministri Brëndëshëm Sander Leshaj deklarojë në parlament se autorët do të vijen për para drecis, por të premten policia kërkojë ndihmën e qyvetarve për ti identifikuar. Siguria aeroportit është të nuar disa heradhazi nga viti 2016 në vazhdim, por koncensionari nuk ishte marrë masat shtes të kërkuar nga policia dhe autoriteti aviacionit civil.